Para se të kthehej në shtëpinë mbrëm ku e prisin vrasësit Aleksandër Ndoka, kishte qenë tek lokali Apokalips në pronësitë të tij që ndodhet në periferit qytetit të Lezhës. Report TV ka arritur të ndjek dhe të përshkruaj trajektoren e ndjekur nga Ndoka mbrëm në darkë para se të vritej. Lokali Apokalipsi që shihni në këto foto ndodhet në rrugën nacionale E851 që lidh Lezhën me Shkodrën. Lokali nuk është shumë larg nga banesa e tij. Ndoka ndodhej këtu mbrëm para se të hipte në makinën e tij e të nisej për në shtëpi. Përmes një rekonstruksioni të ngjarjes në 3D kemi ndjekur rrugën që ka bërë nga lokali i tij Aleksandër Ndoka me makinën Mitsubishi të zezë me targa AA382SE për të arritur në vilën ku e prisnin vrasësit. Ndoka ka përshkuar më pak se 1 kilometër në rrugën E851 në drejtim të Shkodrës. Fjala është për një rrugë të re, kështu që mjaftonin pak minuta për të mbritur në kryqëzimin Majtas drejt Kodrës, ku ndodhet kisha e zonjës Nunciate. Këtu Aleksandër Ndoka ka kthyer në të majtë duke hyrë në një rrugë të vogël me emrin Bet Spetani. Kjo është rrugica që të çon në vilën private ku banonte Aleksandër Ndoka me familjen e tij si dhe vëllain Arbenin. Siç duket nga ky rikonstruksion, rrugica nuk është asfaltuar dhe është një trajektore e shkurtër që ka përshkruar Ndoka siç ka bërë çdo ditë për të arritur tek hyrja e vilës së tij, e mbrojtur nga një portë hekuri dhe e rrethuar nga një mur i lartë rrethues. Këtu ndoshta të fshehur pas një muri po e prisnin vrasësit, të cilët kur mbërriti hapën zjarr duke qelluar nga ana e majtë e makinës. Në rrugicë nuk ka asnjë ndriçim publik dhe kjo zonë ndriçohet vetëm pjesërisht nga dritat e vendosura për gjatë rrethimit të vilës së Ndokajve. Një vend ideal ky i përzgjedhur nga vrasësit për një pusi dhe për të larguar më pas pa u shqetësuar se mos i shihte kush. Por pikërisht mungesa totale e masave të sigurisë të bën të mendosh se Ndoka nuk e priste as pak të atentat.